U kthyem, ladies and gentlemen, jemi në pjesën e dytë të emisionit. Hello, hello. Këtu kënaqë, kështu. Welcome back. Ati për rrimirë se ti nuk se nuk e ke gjetur akoma. Tani, ne u kthyem pjesën e dytë dhe do flasim për një dy gjëra të çuditshme, për të bukura, po më pyeti diku si t'ia bëjmë për të ikur në për të ikur në Bali të Indonezisë, më thanë, si t'ia bëj. Okay. Edhe shpejt e shpejt, unë doja t'rregoja çik të domen sa janë biletat, se edhe unë nuk e di sa janë. Kemi kërkuar për herë të fundit në Prishtinë, kështu që po kërkojmë nga Tirana. Në sa donte 10 ditë në mars, tha, në Tirana në Bali, që Bali e ka kryeqytetin ose qytetin kryesor e ka Denpasarin. Denpasar Bali, ja thot në klapa Bali këtu se shumë njerëz e kërkojnë Bali. Do vesh në datën 6-ti, e do kthesh në datën 16 edhe një ditë të rruga njërën tjetër, ja bu ktheme në datën 17. Vajti ardhje për një njerëz në datën ë, se është për një njerëz, se mund të vesh dhe çift. Vajti ardhje për një njerëz 6 me 17 mars në 1000 euro. Masazhet janë me 3 euro, pa mirë. 1000 euro pa. 3 euro, 865. Mund të vesh nga Stambolli, Doha e Katarit edhe vetëm Denpasar. Edhe mbajeni mend është 865, kështu ta nxjerr programi tani, po ti je më i zgjuar, më i bukur, ata që shikojnë na televizori tani mund ta shikojnë fikse se si e kemi gjetë biletën. Në qoftë se ne e gjejmë për shkakun nga Tirana në Athinë. Athens. Jo Bali, në Athinë. Do të thënë, tham 865, ë, mbajeni mend, në Athinë, në datën 6 edhe pak kthim për shkakun. Tirana me Athinën është 20 euro në datën 6. 20 euro, ja, ku e keni këtu e shikoni në ekranin atje, ata që na shikojnë në televizor, edhe e keni edhe nga YouTube, e ke 20 euro. Tani, nga Athina në Shanghai. Në Shanghai, në datën 6 mars, e shikojmë prapë si u duket çuna do vemi ndonjëherë apo s'do vemi. Çfarë mos jo? Hm? Mund të vemi? Jemi të aftë të vemi dhe në atë? Se çana mungon. Hm? Çana mungon. Ana mungon bileta për Shanghai, në fakt, po. Ke të drejtë. Po mos të vemi në Shanghai, vemi në atë. Të vemi në Singapur, jo Shanghai. Nga Athina. Ai ku kjo? Nga Athina të vemi në Singapur. Singapur, se aty s'kemi vizë. Nga Athina në Singapur në datën 6. 20 euro që Tirana Athin. Oh. A ka jetë natën Bali? Bali ka jetë ditën atë. Do s'do do ketë jetë natën Bali sepse kur të vesh atje, ke atë si thon, ke jet lag. Edhe kur është natë këtu është ditë atje, kur është ditë këtu është natë atje pak a shumë, edhe okay, si 274? 274 nga Athina në Singapur. Do 274 dhe 20 nga Tirana në Athinë. 300 euro në total. Me gjithë një 6 euro që mund të arxosh në një bidon ujë në aeroportin e Tiranës. 294 euro. Edhe 6 euro bidonin me ujë. Edhe kjo vetëm datë në orën 8 të mëngjesit ditën tjetër. E kupton se supozohet ecën ti deri andaj harxhon sa orë, po dhe atje është më para koha, kështu që vetëm më shpejt. Është 11 orë, po vetëm më shpejt. Nuk vetëm 15:11, e kupton. Whatever, një 2 natë, vetëm 8 natë, se 6 orë diferencë. Tani në Singapuri ti do vesh në Denpasar në datën 7. Në Denpasar të Balit në datën 7, sepse u gdhi atje, kupton? Mos u kthe, 296, edhe nga Singapuri në Denpasar është me kompani tjetër Air Asia, është 78 euro. Domthonë 296, 78, 365. 73 thot. E bëri më lirë akoma. Okej, 360 euro vete nga Tirana. Po ti je në Europë është më lirë normale, por ti mund të vesh nga Tirana lirë e mirë me 300 euro në Bali. Atëherë kur të vesh atje, i ke hostele duke filluar nga 1 euro, po ti mos rrimë ata 1 euro, merr ca lek me vete, ikta ato me 5 euro që kanë pishin, njërën tjetrën vetë. Jo, kjo është vetëm vajtje. Kjo është vajtje. 365. Okej, okay, do të thonë diku rreth, po edhe me ta llogaritës okay. Edhe kthimin. Okej, okay, hajde të kthehemi. Jo, jo. Dhe pasar Singapur. Dhe pasar Singapur kthehemi në datën 17. Ha? Po. Apo në 16. Kur duash ti? Si ta kesh ti për pasi? E ke. 658 euro. Datën 17, do të thonë 360 euro, apo jo? Po. Thonë 300. Ke në datën 17 ke 50 euro. Ja, okay, okay. Datën 16 ta thot tu 52, datën 15 ke 48. Po tani për 2 euro është gjuna ti, kështë 2 ditë më përpara. Jet nati, lejo 30 ditë vesh ati. Për 30 ditë vesh mret fare, të fusi një masaj ati me 3 euro, të i bëjnë kocka, të bësh atë me 3 euro, jo atë me 5. Janë gentle e kështu, ta fut një ajo bam këtu, ka dhe i natet e shpis një rën tjetër në ajo, ta kërcet një ati bam, zbesh me njeri, e kutan? Edhe tani, e ke 50 euro, të vesh nga të mbasari në Singapur. Na Singapur i do venim në Athinë, dhe. Pa. Ta e qip të balin Athens. Athens. Po do një të shikoni fikse dhe me këshu, duhet të shikoni në... Në atë, në YouTube do dalë episodi, kur të dalë, mund të shikoni fikse atje.
Për shumë, datën 17 mars është 322 euro. Jo, është duke kaluar në Stambolli. Edhe 317 duke kaluar, që a thot, në Chennai, nga Abu Dhabi, edhe nga jo, atëherë... 357 bje. Do ikim, e që se këshim kod, do ikim datën 16. E po shko e datën, ishte 52, jo? Po, ishte 52, edhe dhe të kalosh nga Stambolli, thot, edhe për Athina. Në, për ati... 362. Po, atëherë në qofë se është në Stambolli, unë dalë një herë e mire dhe vetën në Stambolli, pëse të vetën në Athinë. E këtë, kjo është stili. Vetën nga Singapore në Stambolli dhe nga Stambolli vinë Shqipërinë. Okej, shikoj. Pëse vetën në Athinë. Po, për si bje të duhet të ndalosh diku? Po, është 326 euro, po duhet të ndalosh në Delhi. Po, një minutë, se ne po ishojmë këto orarët, po nuk po ishojmë ato si duen, fix. Doha, si duen. Orarët në mënjes apo darkë? Po. Doha Katar. Po njëra që mjes, njëra që darkë, ato që pam. Qerdhëm me orar që do njëra që darkë dhe njëra që mjes. Se ne mund të presim dy bileta shumë mirë në mëngjes edhe sapo e kemi humbur një bilet. E kemi 268. Mm. Po të kalë. Jo, njëra që mjes, njëra që mbasdite, se i pash me orarë, se ti thot orarët tonë vetë 45 këto. Në Singapore mund vesh në Bombay të Indis, të ndalosh të vesh në Doha të Katarit. Mm. E në Katarit vesh këtu me 268 euro. Po sa vjen nga Katari këtu? Nga Katarin Tiran. Do me thënë, këthimi është që nga qëkme i vështirë. Po duhet ta gjësh avash. Po të ulesh tërë ditën ta kërkosh, kërko ati një ditë do e gjësh biletën. Po unë që do e gjëj, ore, po pse të më mundoj 221 euro dhe 300 jo se i vje 500 euro këthimi. Tani si mund të kthesh, andej nga Tirana në ato, si mund të kthesh. Si mund të kthesh? Në e qikë vështirë shumë. Është shumë vështirë, jo në qikë vështirë. E sputa i qikë, si sve latë e sputu la. Jo, është vërtet vështirë të kthesh, sepse për të vajtur që ka vërtet lirë, edhe është gjuna, që mos të ashtu është, në mars, në data 15 mars, është gjuna që mos të vesh shpejt e shpejt, edhe të kesh maruar, e këton, të kesh maruar halë, këton, të vesh për qef, jo të vesh edhe të ngalesh ati ato që bobo qatë dhe si do këthejme, këton. Dhe në sa lek do më bëj që të këthem, sa do kushtoj njërën tjetërën. Po, sa e gjetëm total në 800 euro, vajtë ardhje. Miru zhjetë 800 është maroj, s'ke qaj bërë. 300 e ca vajtja, 300 e ca ardhja, vete 800 e këton. Mund të këthesh, këtë ju. Unë nga Singapore do sugjeroja dhe nga Athina, po unë për vete u këtheva nga Doha e Katarit. Singapore dhe Katar. Sepse mua ashtu më ra rruga, kur më ra rruga. Anyway, me qënë se ishim që ishim në Indonezi, do flasim për Indonezin sot. Okay, flasim. Ne do flasim për Indonezinë, për gjërat që ka ndodhur në Indonezi. Para se të vemi në Indonezi, shikojmë një gjë interesante që ka ndodhur nëpër botë dhe gjërat vërtet dhe shikojmë fiks. Mund të flasim edhe për benefitet e masazhit. Kënaqje. Kaq, iku. Benefit më të madh? Muskujt i ke qetësi absolute. Cilat muskuj? Muskujt e trupit. Okay, do të kesh muskuj. Zakonisht masazhi me muskujt e trupit lidhet, nuk lidhet me. Po do të kesh muskuj vllaj, ti kesh qetësi. Do të shqetësosh muskujt, ti kesh qetësi. Kemi. Po. Kemi. Anyway, ai tipi që ka bërë zërin e Kermit the Frog, jamë, ai ka bërë zërin e flasin këtu. Atë tipi të vonë makinën në Angli, në 1979, edhe e gjetën direkt makinën në rrugë sepse kishte lëyr në ngjyrën e asaj bretkosës çashtë gjë. Po, ai është direkt në rrugë duke na 1000 metra sepse ngjyra që ndryshe. Sepse po flisja dje par dje po bëja një mohabet që ka shumë makina, shumë pak makina të kuqe sot ose me ngjyra të ndryshme, janë bërë tëra të zeza ose të bardha. Ka ndryshuar ngjyrat, janë më pak që mos të vijë, më pak kolore, sepse pashë makinë bojqill, sepse ka një ngjyrë shumë jeshile me këto. Edhe kishte shumë diferenca, shumë bukur, thashë wow, thashë. Tani, kontestanti i Jeopardy, që është ajo që bëjnë pjotje dhe bëjnë pip, kështu që bëjnë atë gjën, është i treti më i pasur që ka fituar të, ka fituar 3.52 milion, thëmë. Oh. Në një loj vetëm, bam, fitojnë 131.000. Jo keq, jo keq. Është i vetëmi që ka fituar plus 100.000 në një episode dhe ka bërë 6 herë këtë gjën. Bani mund të që fitoj dhe që fitoj milionerim. Kështë edhe, kjeme origin kineze këtë tipi, me sa dihon. Edhe, dohen si pas emrit, James Holzhauer. Jo, emri German, kjoj. Anyway, kështë disa këshu... Kinez Holzhauer. Kështë disa strategji njërë në tjene, këthen një gjithmon, dersa e gjithën që si bënde strategji, që mos ta bënin të tjere të pakën. Ja dhan këti leket, po si ja dhan njëri u tjetër. Të gjithë janë futur me strategji këta, këtën fillon të me atë...
me vlerën më të shtrenjtë kush e ka parë dhe ohu. Po. Edhe anyway, ka fituar gjithë ato herë derisa fitoi 500.000 euro sa fitoi. 3.5 milion euro. 3.500.000 euro, domethënë. Shumë gjëra interesante, po. Jo, 3.5 dhe mjë nuk janë aq pak sa mendohen. Në lajme dhe kuriozitetet të tjera, Berlini nuk e ka kapur akoma atë popullsin që ka pat para luftës dytë botërore. Ka qenë aq shumë njerëz luftën e dytë botërore, ikën atëherë nga lufta, si Berlini njerëz tjetë, edhe akoma nuk ka vajt në atë nivel. Akoma. Këta majmunët që quen bonobos, kanë seksin e përdorim si, e përdorim si loj komunikimi social. Antistres. Komunikim social. Mirë më njës. E ke paku makinën keq, bab. Qa po thoni mërse e një. A bështë të hëngë mikrofonin që tip. Na falni, ju kërkojnë shumë djesë për... Na falni, më kërkojnë. Mështë qëndruajnë korekt. Lam nam po s'kemi qaj bëjmë. Shve ka jeta. O mund të e pona gjelën, pap. Këto janë kuriozitete nga bota, s'kemi qaj bëjmë. Janë kuriozitete të vërteta këto në bota. Majmunët, dhe këta loj bonobos, e përdorin për komunikim sociale. Por kjo nuk do të thotë që ju duhet të aplikoni, ja? Në asë një mënyrë, ju nuk jeni majmunë në fund fundit, e këtën. O ma, unë e që të bëjmë majmunë. Në filmin Roadhouse, që është një film e grushte me njërën e tjetërn. Po, që është si... Po, ka qenë Chuck Norris-i, apo jo Chuck Norris-i ka qenë të Regis Tate? Ja, Chuck Norris-i. Ate, të gjithë ata e bënë stuntet i bënë vetë, tha. Dhe më nuk ishin këshu njerë që i bënë karate njërë, i bënë vetë. Edhe rrëheshin me njërë dhe vutë grushte, atje vutë grushte. Këthot kjoj aktori kryesor, Sam Elliot, më rrahan aq shumë, thotë aq shumë më vënë daullë atje. Vuti, thë hajse dhe me film, vuti, kishin një natë, marrën gjithë ata që kishin një natë. Po, ama leku ishte i bolshëm. Po, në 1966 arriti sushi i parë në Los Angeles, edhe kishin një gjithë ato dyqane sushi, sa që edhe këta, edhe jo vetëm japonezët, po edhe këta hebrejnë, të italianët, spanjollët, njërën tjetërën, të gjithë ta filluan shisni sushi. Që atëherë u bëj njohur, sushi kur vajti në Amerikë. Sushi me raki rushi atje. Sushi, dini ju nga është? Nga Japonia. Jo, sushi në Norvegjes. Norvegjes? Sushi në Norvegjes. Kush sushi? Është peshku tash gjallë. Po çli e kam Norvegjin sushi, amo. Sushi në Norvegjes, nuk është japonez. E dini ti apo? Në oriz, të mbështjellë edhe me peshk, është mikse. Jo, e mbështjellë me alga, po. Po, është Norvegjes. Po. Interesant. Nga bënça është sushi thotë. Nga bënça. Po, okay. Plenci, e këtani, më shtjeli me plenci, po tani s'kishin me plenci, ja fusi me alga për vegetarianët. Alga është vegetariane, apo jo? Undi që Alma është vegetariane, po alga? Alga? Alga vegetariane, së mbona qethë të ta është. Bardeti është. Nëjse. Anyway, nuk e din që se keni në një këshu kuriozitet të ri. Jo, valaj, në knaqim atë. Por, existon një loj, këshu, një loj alfabeti, në ato ofiset e vjetër të Amerikës, të cilët duke shkruajtur mund të bëjnë dhe pjestimin direkt për momentin. E këto në shkruan numërin treti, edhe po ja bërë kështu është pjestuar ai për shumë. Ta? Si e pjestu? Po po. E di që jam kish për motik, po si pjestu? Ta zënë se, ku di, një 12 që i thonë një dozen, ose një 100 që është një arke, këto në e shkruan të kështu arken, pa? Kur do të thosh gjusë marke, ja bëm kështu direkt, bam, edhe gjusë marke. Nga kuptoj. Kuptoj, si shkruan njësh, edhe të dytat. Mund të shkruash 50 arka të dytat, nuk shkruaj 25. Aha, okay. Gjysmë. Ah, okay. E bën gjysmë çereke, bën si të duash. Është shumë interesant si kanë zbuluar numrat e tyre. Unë herën kohë doja të bëj alfabetin tim kur isha i vogël, po isha i vogël atëherë. Isha i vogël. Po, si kisha mosh 30 akoma, kështu. I vogël qesh. Alfabeti aventurat e Julit. Në 1789, po, gjëra që ndodhin. Në 1879, gjysma e sheqerit dhe kafes që konsumohen në Europë dhe në Amerikë prodhohej në Saint-Domingue. Atje ku është sot Haiti, që u bë shtet i parë që mori pavarësinë nga ata shklavëritë këto njërën tjetrën, edhe u plotësua, edhe u bati përshëndetje gjithë dhe mirë se erdhët në emisionin tonë. Jemi duke thënë në tema interesante nga gjithë bota. E majmun. Të të përshëndes? Jo, mën se përshëndes. Të përshëndes, mështë përshëndes. Ti thoi majmuni, ka gjel hadhi që nuk përshëndes. Që bërë qatë tipi në ju. Ka vendosër për biletën të Prishtinë Londër,
për Prishtinë Lisbon, bravo Urime. Shpresoj ta marrësh biletën me 10 euro Big Traveling sepse të bie një 2 euro më lirë, jo për ndonjë shkak tjetër, prapë si do qoftë atje do dalësh, po mund ta kërkosh edhe 10 euro Big Travel. Eritrea ka një nga regjimet më të forta mediatike thot, edhe ka vetëm një televizion në gjithë botën. Në gjithë shtetin. Eritrea ka një televizion si TVSH njëshin, nga jepi ç'a bën ç'a tipi thot. Ç'a bëri ç'a tipi edhe për nusena. Ç'a bëra more, ç'a bëra. Tash edhe ç'a bëri ç'a tipi. Ore ç'a bëra, e kemi këtu ç'a tipi, nuk duhet të qeshur me muhabetin e majmunit, por ndërkohë është edhe duke kërkuar atë nusen që si e gjetë atë kurrë. Duke kërkuar majmunin. Duke kërkuar. Dikë që ta përshëndes si majmun. Mam pëlqen role play. Ç'a të pëlqen ti të bësh? Majmun. Po ti, ai tipi që parkoi gabim. Pish vetë si e kanë alfabetin majmunin. Po interesant, duhet të kenë alfabet. Aha. B. Të gjitha zanore. Gjëra që ndodhin. Anyway, tani që mos ta thyen mes, shkojmë për një break të shkurtër themun. Edhe të kthehemi të riorganizuar se sot do flasim për Indonezinë. Yes.